të shkojmë tek Tanja Porja, zonja zotrin, do dalë në televizor për herë të parë për ditën e sotme, sepse del disa herë pastaj gjatë ditës për dënë edhe raportimet e modit, po le të marrim vesh të parët ne, se si do të jetë për sot e për nesër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Sot do të jetë pak a shumë kështu siç është në background. Fillime të shumta gjatë ditës së sotme, por vetëm mundësi për rreshje të pakta. Ajo çfarë vlen të theksohet për ditën e sotme në fakt është era e fortë të cilën e presim gjatë pjesës së dytë të ditës. Do të kemi edhe stuhi detare, presim që shpejtësia e erës në det të hapur dhe jo shumë larg nga brigjet shqiptare të arrijë mbi 80 km në orë. Deti 6 ball pritet të jetë sot pasdite, gjatë natës dhe gjatë ditës së nesërme. Rreshjet do të jenë vetëm në zonat izoluara dhe sasi të papërfillshme. Në detaj për ditën e sotme, Monti i Kthjellët do të mbizotërojë pjesë më të madhe të territorit, do të kemi pasherë vranësira të lehta dhe kalimtare gjatë pjesës së parë të ditës. Më të dukshme vranësirat gjatë pjesës së parë të ditës do të jenë në veri dhe në zonat e verlindore, ndërsa qendra dhe jugu do të kenë kthjellime dhe vranësira kalimtare. Për sa i përket temperaturave të mëngjesit të sotëm, nuk kanë pasur ndryshime shumë të mëdha. Një rritje të lehtë ka pasur në temperaturat në të gjithë territorin shqiptar, megjithatë disa zona në verilindje kanë zbritur në 5 gradë vlera minimale, përgjithsisht rreth 7 gradëve kemi në zonat malore, në shtrirën perëndimore kemi nga 12 deri në 15 gradë Celsius. Këto janë vlera termike të mëngjesit të sotëm, ndërsa mesdita e sotme vijon kryesisht me kthjellime në zonat jugore, jug perëndimi pritet të jetë kryesisht i kthjellët. Kemi vranësira të lehta dhe kalimtare në zonat një pjesë të mirë të jugut, por edhe në qendër, ndërsa në veri, skaj verior dhe veri perëndimi do të ketë zhvillim të vranësirave në pjesën e dytë të ditës, prezencë të rreshjeve të pakta dhe të përkohshme, jo sasi të konsiderueshme, përjashtuar skajin verior ku mund të ketë edhe rrebeshje, po bëhet fjalë për përtej zonave të banuara, ndërsa në zonat qendrore dhe deri poshtë afër, pra duke përfshirë dhe Beratin, do të kemi gjatë pjesës së dytë të ditës momente të shkurtra me pika shiu. Temperaturat e mesditës së sotme do të shënojnë një rritje në të gjithë territorin shqiptar. Kemi 16 deri në 18 gradë Celsius në zonat juglindore, kryesisht të shtria Librasht, Pogradec dhe Korçë, ndërsa verilindja mbetet disi më e freskët, me jo më shumë se sa 15 gradë Celsius. Në shtrirën perëndimore, maksimumi në zonat e ulëta, por edhe në vijën bregdetare, pritet të ngjitet në 24 apo 25 gradë Celsius. Ky është informacioni për sot, ndërsa 3 ditët në vijim, do të kemi, çfarë vlen theksohet është dita enjte e cila do të vijojë më njëherë të fortë në tokë edhe në detë dhe vijojnë stuhi detare gjatë ditës së enjte, ndërsa temperatura do të shënojë rritje në mëngjesin mesditë me 2 gradë, kemi kryesisht kthjellime vranësira dhe prezencë rreshjeve të papërfillshme në veri dhe në zonat qendrore, por janë rreshje të papërfillshme këto gjatë pjesës së dytë të ditës. Dita e premte kthjellime dhe vranësira, po ashtu kemi një tjetër rritje të temperaturave më ndjeshme në mëngjes. Dita e shtunë vijon pak a shumë në të njëjtën tablo sinoptike, kthjellime vranësira të herpasershme, por jo rreshje. Temperaturat ngjiten jo më poshtë se sa 10 gradë në orët e mëngjesit dhe presim 28 mbas edhe mbi 28 gradë Celsius. Ky është informacioni për 3 ditët në vijim për territorin shqiptar. Do jemi sërish së bashku pas gati 30 minutash me informacionin për rajonin dhe konkretisht Malizi, Kosova dhe Maqedonia, Blendi dhe Aulona. Në fakt ky është informacioni për ditën e sotme, një ditë shumë e këndshme. Mëngjesi vijon pak a shumë i ngrohtë se një ditë më parë, mesdita më e ngrohtë dhe era do të jetë problematike edhe në tokë, në territor, në disa zona në momentet shkurtra do ketë shpejtësi mbi 65 km në orë. Në det të hapur, pjesë e dytë e ditës sjell stuhi detare dhe dallgëzim të lartë. Besoj që sonte në mesnatë dhe gjatë natës lundrimi do të jetë problematik. Ndoshta për anije dhe varkat sigurisht, po ndoshta edhe për tragetet e udhëtarëve. Mirë, unë do ta mbaj jatin, po do ta mbaj në garazh sot. Ju faleminderit. Deri nga e premtja mund ta mbash, pastaj të shtunë. Pastaj shohim. Për fundjavë, dakord. Kapelen e kapitenit edhe. Ju faleminderit. Është Tanja Porja me Motin, zonja zotrin këtu 7:16 minuta.